pastaj edhe ju rinia, ata rjetës sociale, mos mundoni mi drejtu në gjuhën tonë prinat e dashit. Rëdhe une për vedi, për thamë, jo vetëm për ju, ku do qeni, po i lexoj atë komentët, çfarë nënçmime, çfarë sharje, po i lexoj disa krishterë janë të Shqipërisë, edhe ai del e shan Allahun, aq e shan keq Zotin, a e ka për me në nërvëzu neve. E pastaj këto tonë, me drejtës e pa drejt, ja kthejnë. Paramendoj, jam habiti, se njerëzit rasin në një kompin edhe tre fejnë. Po, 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 s'kam dëgju musliman, ende s'kam dëgju, se me di që ka musliman, dikun, unë për vete për da, që den në televizion, edhe vashon Zotin krishterëve, vallahi, kur njerë si foli. Sa i nuk o me mende mirë. E që këto tjerë të kam. Këto tjerë të kam njerës, që dalin në shajnë e, edhe atë nuk thot Zotin, thot Allahun. E ne bësë shajt me kështu shqip. Edhe tash ne nërvëzohim, normali. Normali, emocione kemi nervos. Mirë po nuk banë me e këthi në të njëjtën mënirë. Këtu e kam qëllimi, se ne jemi musliman, o vëzër. Musliman me qenë o puna me madhe, pasuria me madhe, pashallon, kur gjamës me pas jetër? A i e vetë musliman, u kri puna. Pse se 70 vjetë, kitë botën me të dhonë, 70 vjetë, 80, 100, prapë kimu balafaqu me të mirat dhe me të ligat botën arshme.